Qeveria i ka hapur rrugë krijimit të Burses Shqiptare të Energjisë, e cila parashikohet të jetë gati vitin e ardhshëm. Disa ndryshime ligjore që po bëjnë ligjit për energjinë elektrike do të mundsojnë krijimin e të parës bursë, në cilën do të kryhen të gjitha transaksionet e energjisë në mënyrë më të organizuar dhe transparente. Bëhet fjalë për tregtimin me shumicë të energjisë, të gjitha ato procedura që sot kryhen të shpërndara nga operatorët tanë për ta bërë më të thjeshtë. Kompania Oshë sot importon, kishin ato raste kur ka teprica, pra e gjithë kjo, edhe si dhe operatorët e tjerë prodhuesit, të cilët sot operojnë në treg tregtarët, të gjitha këto transaksione do të përmbledhen në Bursën Shqiptare të Energjisë. Dy kompanitë aksionere pritet të jenë operatori transmetimit shqiptar dhe ai i Kosovës, por cilat do të jenë avantazhet e funksionimit të bursës. Çmimet në Evropë, kur fillua bursa të parat, për shembull bursa evropiane, ishin çmimet mbi 50, 60 dhe sot kemi aktualisht për shembull bursën evropiane i Eksin që arrin çmimet 30 euro mesatare të vjeçare 30 dhe jo më shumë se 40 euro. Kemi bursën e Hungarisë, e cila po si e till pati dhe rezultatet të mëdha në uljen e çmimit të rajonit, sepse të gjitha transaksionet përmbliden dhe pritet është shumë e thjesht, si çdo treg, pritet aty ku pritet kërkesa me ofertën në treg. Blerja energjisë nëpërmjet bursës do të shmangë dhe debatet e përhershme lidhur me çmimin e lartë apo favorizimin e kompanive tregtare.